Përshëndetje artistë zvegjë, mirë se vini në misionin ton Art me Kostën. Jemi përsëri së bashku këtu, por me temën e plastelinës. Do kryejmë me plastelinë disa punime shumë të veçanta. Por për këtë do të shikojmë videon që ka dërguar një fëmijë i cili ka ardhur këtu në studio sot dhe do më ndihmoj mua që të punoj me plastelinë. Ja ndjekim pak videon. Unë jam Arber, edhe jam 6 vjet, edhe dua shumë të vinë e emisionin e Gjagji Kostës. Ja, pra kjo që vidi që ndonjë, do në ishe Arberi. Arber ka ardhur, këtu që ka studi. Hajde shpejt këtu. Kujdes. Hajde vip të usirë për të shikoj njërë. Mirë se erdhe. Do në thosh pak emrin, unë Arberin e morave. Shpon bi emrin, tjeta di gjënë e fmitë, shok të të... Arber Koqi. Arber Koqi. Arber, sa vje që ti? 6. Ma bëjmë i gjishtë a njërë 6? Sa është 6? Bravo. Të pëlqen shumë piktura? Të pëlqen, në? Pra në dërgojt e video mami, e? Apo babi, kush e bëri? E bëri i ma dërgojtë të tu. I ketë shumë dërshirë dhishke misioni. Plastelina të pëlqen shumë? Po. Të pëlqen, në? Me plastelin qa ke bërë për shumë në shpike? Bërë në e figurë? Do njerë? Po. Po, qa ke bërë? Nuk e më banë, të ke bërë gjitha ke bërë. Motër vla, ke më të madhë? Apo më të vogët? Apo i deli vetë? Më të vogët. Më të vogët, dhe si ka emrin? Era. Qa për kur frinera? Tunde temët, tunde gjethet, e? Po. Po, e? A nësa i bukur që jekën, gre pa kokën, qikojnë, gre pa kokën. Qesh pa? A, bravo. Ti u tërgojnë pak fimbe se qëfar të bëjmë sot? Hmm? Kje dëshirë, kene dëshirë për të bërë? U më për para, në mision e më parë që e bëra e Shqiponja. Po. Bëjmë një Shqiponjë në plastelin të apërvojmë si është? Apo është e vështirë? Për shumë të apëj me ngjyrë kafe, Shqiponjën? Shiko, se këtu kemi shumë plastelina me ngjyrët ndryshme. Në gjitha të ngjyrët ne ka si edhe shtëpia lodrave. Do në për këtë gjithë falenderojmë shtëpinë i lodrave për plastelinat fantastiki që ka. Ajo ka dhe shumë lodra, pra ndaj të quhet shtëpia i lodrave. Ka shumë lodra, ka dhe shumë plastelina. Shiko, kjo kutia sa ngjyra ka? Në ka 20 ngjyrë plastelin. Do në mund të përbëjmë çdo gjë. Por, për të realizuar çdo gjë, e diti Arber se me çfarë forma është ne i krijojmë, t'ja shpjegojmë fëmijëve se unë kam shpjeguar shpeshherë, por i harrojmë fëmijët dhe nuk i mbajnë mend. Format i diti me çfarë forma është mund të krijojmë çdo gjë? Nuk i mbajnë mend, nuk e diti. Ti prandaj në emision jetë mësosh apo jo? Unë do të shpjegoj gjithë fëmijëve që ndjekin emisionin ton, domethënë me 3 lloje formash ne mund të krijojmë çdo gjë. Format janë: topi 1, salsiça 2, pitja 3. Ose byrek ose pica. Topin si e bëjmë? Merë të copën këtu. Marrë dhe një copë, të ja shpikojnë fime si bëhet topi. E na dike ta bëgë, e? E pa sa bukre për arbre, do nësa e mori topin, fillu me njerë, ta rëtulluar dorën këtu, shikoni. Në me këtëllë e mënyre, duke rëtulluar dorën kështu, shikoni si bëhet. Në, sa më shumë ta rëtullojmë, sa më shumë ta rëtullojmë e ta ngjeshim nga pak, këto vizit që ka plastilina, zhduken, ke plastilinet e mira. Në plastilina mirë kush është, është ajo e cila ka ngjyra theksuara, do në kur shkojnë dyqan për të bler bojrat, këto plastilinat, do shikoni ngjyrat që ketë ngjyrat të ndezura, ngjyrat pastra, ngjyrat bukura. Sa më të bukura të ngjyrat, sa më të pastra, aq më të mirë janë plastelinat. Por janë edhe të buta, për shembull këto lloj plastelinë që kanë shtëpi lodrave, janë të buta si plastelina. Do të thonë, ka plastelina të tjera që janë më profesionale, që përdoren më të rriturit për shembull, që janë më të forta. Edhe ato kur është dimër që ftohet koha, ato bëhen të forta. Ke parë që bëhen të forta Arber? Do të thonë, duke mbajtur në dorë kështu, ato fillojnë edhe ngrohen dhe zbuten. Shiko këtu, u bë topi. Po salqicën si e bëjmë? Mbajnë mund si e bëjmë salqicën? Do me thënë, si që kemi kështu që bëm topin, që që kënë gjithë topin është këtu, e ndryshëm drejtimin e dorës. Zonë nga këtu i kemi vendosë dorën lartë, edhe bëjmë një drejtim, vetë një drejtim. Shiko si bëhet? Do në bëhet shu. Shiko si del? Do në salqicë e vogët. Kjo se vejtu në tavolinu për shumë, edhe ndryshoj, shiko si e bëj? Me kujdes, e bëj këtu. Doli salqicë me madhe, shiko si doli? Tani, e mbledh për sëri më të e bëj top. Pitja si bëhet, ose pizza si bëhet? Do në bëjmë top për para. E rotullojmë, rotullojmë këtu mirë. Dhe si që kemi këtu, e shtypim. Shiko këtu? E shtypim të. Shiko si doli? Pizzat për tjentë? Po.
Me çfarë pëlqen pica më shumë? Prit mos e ngjesh shumë, s'ka nevojë ta bëshkaj shumë. Shikon, nuk lënë shenjë, jo, se bëhet e mira. Pica me çfarë pëlqen më tepër? Me djath. Po me djath, dy pica me djath janë. Po tjetër? Me salam. Këtë dhe salam, do me thëmë. Këtë copë dhe djathit, këtë dhe salamin si për këtë salamin, këtë copat si për t'ja prejmë feta-feta. Si i prejmë këto? Këto djitha ne i prejmë me këto që kemi këtu. Shiko, përdojmë këto plastikat, presin ara këto. Shiko, që kemi këtu? Në më thikë plastike, shiko, sa dojë forma shka, ndonë të përdojmë për të shtypur, për dhe format ndryshme. Shiko, si i bëjmë? I bëjmë pjesët këtu me këtë dhe që si... Shiko, si i bëjmë këto? Në. Sepse është me maja. Këtë këtu e kemi me maj për shumë. Mund të shtypim i bëjmë dy... Këtu. Këtu e kemi si i thikë. E presim këtu, e hapim këtu. Shiko, dole? Në dole si krim në dole, kjo? Si e hapit goja. Qa do bërsi për shumë? Unë me që mora këtë për shumë gjyrën kafe, në gjyrën kafe më kujton shqiponjën. Shikon? Bëjmë një shqiponjën të vogël? Si thua? Mos e njështë ke letra, shiko, arber. Shiko, do bëjmë një shqiponjën të vogël, da shikojnë dhe i fmitë. Si mund të bëjmë një shqiponjën me plastelinë? E bëm me pikturë, e bëm me kartona, shqiponjën. Pse mos bëjmë një shqiponjën edhe me plastelinë? Shikon i këtu? Arber, shiko pak. Do bësh top dhe tjetë? Da bësh një shqiponjën dhe ti? Ja, provoj. Shikoj, ngjeshim për para. Ngjeshim mirë këtë këtu të gjithë. Ta kemi të mirë, ah, bravo. Edhe bëhet topi. Do me thënë, format trupit ta bëjmë të thjeshtë, ne ta bëjmë si shqiponjë, ta bëjmë pak si formë vezë dhe trupin. Mirë? Do me thënë, e bëra këqunë, t'ja pak shtu si salqiche, dhe t'ja këtë loj forme këshu, shiko? Do në pjesa poshme e duhet ta bëjtë të drejtë. Tu si për t'ja zgjasë. Shiko si nxjeni pak këtu, me kujdes. Do ta bëjë shumë të thjeshtë. Kjo është pjesa e trupit. Mirë? Ka dhe shqiponjë tjetër, nga to që janë me kokë dhe çantë. Ti kanë kokë të bardhë. Ke parë ato shqiponjët? Ti si do të? Ta bëjmë si shqiponjë që kemi ne, këtu. Çfarë bëjmë tani? Kemi këtu edhe këtu, marrim pak të verdhë. Ja bëjmë sjepin. Si thua? Do më thuash, po apo jo? Sjepim sjepin. U morë pak plastelin këtu, shikoni këtu plastelin sa pak morë, do me thënë. Unë duhet e më pak se kjo. Arbër, shiko si e bëjmë. Në në bëra topë për para. Qashur, qashur, arbër. Qash, topë. Ta bëjtë si salqiche. Po, këtu e bëra me majë, që si e bëra me majë këtu? Edhe kronë tjetë me majë. Do me thënë, i bëra me majë nga të dy anë, shiko? Do me thënë, e zgjata këtu. E në mesë që trashë. Qa bëjmë të ashtë, e shty pak, edhe e palosë. Shiko si duke, duke si sjep kjo? Po. Ta vendosë sjepin këtu? Po. Po. Së të vjenë zërë, ja? Një lodhë shumë? E po të të shpjodhë, shmash pak fujti, e shkomer një qokolatë atje. Shpejt, me kujdes. Zgjidh një më të mirën, këtë do ti? Ku shpëlqen? More vezë, në? Hajde këtu. Do të ndihmojmë të hapim? Ndihmoj unë, që kërë kërë hapin, që kërë kërë ka shenjën, e ka këtu. Nëmën hapim e të të dyja, edhe hapim këshu, mes e kapim këtu, edhe hapim. Nga që ka bërë të forta që mos prishen vezët, që kërë si kemi këtu, në shumë kujdes, e hapim. Dhe që ja hapa unë të haj unë të apë të hashti? Kush dhe haj këtë? Se ka dhe durata brënda, që unë s'peprek vezën që ta kesh ti. E mbajtur, qa është kjo? Qa në doli? Mere. Këto, ti mbaj unë. Ja përvojnë një, dhe më thuaj është e mira, po jo kujdes. Si duke pëlqene? Në me thënë njësurë si qokolata, një gjyrë pas kanë. Se mos nga atërën mund dhe hajmë këtë për qokolatë. Apo jo, nuk nga atërojsh. Nuk nga atërojsh, e? Ja. është e mirë? Po. Kjo garanci që është e mirë njërë. Atëre, vazhdojmë për të shqiponjën e vogël që kemi këtu. Po marë pak të bardhë unë, shumë pak të bardhë. Po marë, sepse si që kemi bërë dhe tjetë, kemi bërë sytë. A për shiko si bëjmë sytë, që të mësosh. Bëjmë dy topa të vegjit. Një top këtu, edhe një top tjetë këtu.
Edhe i kontrollojmë, shikojmë, janë tamam apo janë të vegjël, apo janë të mëdhenj. Shikoj këtu, po ti vendos këtu lart. Vendosim këtu sipër. Ne ngjisim këtu ke pjesa e kësaj. Që dalë shqiponja. E vogël, shikoj këtu. Si duket? Nuk flet fare. Nga të politika shumë, si të marrë pa nga kjo presurin e jote, apo të marrë nga kjo imja? Shiko si e bëj, e bëj si salqiche, do marrë të thikën që kam këtu, dhe do marrë një copë të vogël, edhe ja vendosë këtu. Marrë një copë tjetër të vogël, shiko si e marrë një vogël të copën, ta bëjmë këtu, edhe një gjithim këtu. Në regullë? Ske më në fare, më në keke e ngrënë, ha? Shë marrë urije? Nga, po shë marrë pak urije? Pak. Pak. Atere, këtu i bëm edhe sytë atët. Shiko këtu, zhë do bëjën, do i bëjë kratë. Si do i bëjë kratë? Marrë pak plaselin nga kjo njëra kafe, e bëjë si top. Dhe nga top, unë e bëjë si salqiche. Shikon, po do të bërë mirë top, shë si hapit kjo? Po nuk u përzije mirë? Të përtjena për jo? Pa. Ma bërë që ti këshu, si salqiche. Shiko si e bëjë unë. E bëjë këtë këtu unë, pse e bëjë këtë? Ti ti ndajmë mes, ta kemi një loj. Shiko gje mesin edhe ndajmë mes. Ma bëjë pak të regulloj të cepat tu. Rumë më lakose këtu cepat, të janë me maj. Bëjë pak me maj këtë tu. E rotullojmë pak, vetëm një anë, vetëm një anë. Këtu letë fare, shiko si e bëjë unë. Letë me kujdes. Edhe e shtypin pak. Jo shumë. Shiko si e bërë unë? Me pak majë. Shiko si pik loti. Ke qarë do njerëti? E ke parë pikët e lotit apo ja? Ja, këshu janë. Edhe ku do e vendosim ne tani? Shiko si vendosim tu? Shiko si vendosim? Doan mund të e vendos këtu, të hapet krau. Bashkojt kjo me këtë, gjesh, sigur po fluturon, shikon të? Ajde pak tu. Ajde më dimo pak. Qa kjerë për, qa do? Do në gjë? Dhe qokolat për? Shikon tjetër në këtu, si vendosim këtu? Në, si që bërë ti këtë këtu, të rëmbullakos pak të unë, të zgjas pak majën, e shty pak shumë mire ke bërë, dhe vendosu ke karo tjetër. A, për nuk më the studio të përkjevë këtu? Êshtë e bukur studio? Pa. Do vish prapë? Pa. Qa këtë dëshirë të bërshë? Do të pikturosh në e gjë? Apo do të bëjmë plastilin? Unë qëtë dëshirë me plastilin sot, prandaj. Qikot të që doli kështë që i po fluturonë? Ti bëjmë pak e dhe këmbët? Gjishtat e këmbët. Si bëjmë ato? Marim të portokallin këtu. Mundesh si të mimosh? Mundesh? Në ndimosh pa kajtë të mbaronjë të. Sa i mirë i kjeka, qa lodrë ka brënda? Ka ne lodrë brënda, të arbejmë të se mos më angatron dhe hana dhe pas taj. Qikonë si e bëj, arbërë, që qikonë e fmitë, se fmitë, po ndjekin e misionin, duhet në qikonë si përbëjmë të shqipojnë e vogël. E bëm të kraunë, se na u palos pa krau qera, e hapim pa këtu. Êshtë gati për kluturuar ajo. Qikonë i su? Në me thanë, dhe bëjmë, qa ka brënda? E gjete, dhe bëjmë një, si salqiqet gjatë fare për të holë. Dhe, si që kemi këtu, do të ndajmë në mes. Me sy. E ndava në mes. Iku kjo, edhe kjo tjetra këtu. Këtë këtu të ndajmë në tre pjesë. 1, 2, 3. Edhe këtë tjetër. 1, 2, edhe një tjetër këtu 3. Këtë se e buku. Qa është e? Qa është e rëbër? Alienë? Apo klonë cirku? Nuk më tregon fare, arabri sot nuk më fletë fare. Jaldu me mua më duke të, së fletë, a? Arabri, shiko së si bashkujmë të? Shiko si vendosim? Do bim këmën e Shqiponjës. I bashkujmë të tre, shi si u bëndë të treja bashkë. Kjo këtu, një këtu me maj, tjetër këtu me maj, i vendosim këtu. Nuk më tregon fare, zdo të ndimosh më duke, do vetë në të haqë. Tre një tjetër këtu. Edhe i bashkojmë të treja këtu, me kujdes.
Ne se hapim, pak të të hapim, pra ne kemi këto që i përdorim. Me kujdes. Arbër, të pëlqen apo jo? Po. Ta vendos të këmbën këtu, edhe këtë këmbën tjetër tu. Ti afrojm pak këto gishtat. I ka hapur shumë, i ka të mëdhaja. Qa bëjmë tani? Shiko këtu. Me kujdes të regullim pak të shqiponin. Se është holluar shumë krau këtu. Ne bashkojmë këtu kraun e hapur. Se të bashkojnë mirë, qa bëjmë? Vendosim këtu një gjisim edhe e bashkojmë pjesë të trupit të dyja. Edhe kraun tjetër këtu. A, për qa për bënd ti? Qa është aja? Edhe marim të gjisht atu që bëmë. Ndonë tre një gjisim këtu. Edhe këto tre tjera të vendosim këtu. Nga poshtë. A, për qiko si duke të? Qa ke? Shiko këtu. Shiko si doli. I bëm dhe gishat. Po. Edhe krau që bërë ti këtu. Tani ta vendosim këtu. Ta shikojmë fëmijët. Çfarë bëjmë këtu? Që të qëndrojmë mirë kjo, herë pas here kur janë ato që kemi problem në lëvizin. Çfarë bëjmë? Ne përdorim edhe këto. Çfarë është kjo? Di çfarë është kjo? Çfarë është kjo? Çfarë këto? Janë kruecet e dhëmve që përdorim. Këto i përdorim gjithmonë këtu. Çfarë bëjmë ne? Nëse ne na lëviz diçka, nuk qëndron. Kur janë djata, për shkak se bëjmë një kokë xhirafe, ç'i bëjmë ne këtu? Vendosim këtu nga brenda. Tak. E fusim këtu brenda, edhe qëndron ajo. Edhe nuk bie. Çiko se qëndrojnë krat. E kuptove? Opa. Si do duk? Prit, bëjmë diçka tjetër tani. Këtu bëjmë një shqipojnë të vogël. Çfarë bëjmë tani? Unë dua që të shikosh ti çfarë bëjmë. Me këtë ngjyrën kafe, unë qose e përzi me pak ngjyrën portokalli. Do përzi pak ngjyrën portokalli, mund për sepse ngjyrat e mira, arbër e gjithë fitë e dikë dhe ja kam shpjeguar, përzihen njëra me tjetër si ngjyra. Në ngjyrat e mira. Unë qose marr këto dhe këtë, i vendos këtu. Qose marr edhe pak ngjyrën kafe, i bashkoj këtu për shkakun. Shiko këtu si del. Ja rrit drejt pak, rrit drejt. Do e bësh ti këtë, iqe këtë, haje këtë. Të mos t'i ngatrojmë këtu me këto, se të ngatrojmë plastilinë me çokoladë, se një ngjyrë pas kanë. A, bravo. Ato janë, nuk janë çokoladë ato, apo çokolata janë? Çokolata. Çokolata janë. Shiko arbur, do me përzirë ngjyrën kafe, me pak të verë, edhe me ngjyrë portokalli, vendosa bashkë. Shiko, si e bëjmë? Do dalë një kafe hapur? Qa ngjyrë do dalë? Kafe hapur. Kafe hapur. Unë i palo, sa më shumë ta bëjmë për zjetë, bëtë një ngjyre vetëme. Shiko këtu si bëtë? Qa të bësh me atë dhe? Ja ma të rego mua, qa të bësh? Pizë. Hmm? Pizë. Mos do ngjyre tjetër për pizën, mos do këtë ngjyre në portokalli dhe janë salamet e pjekur? Si thua? Mere këtë? Ma bëj pizën me këtë? Pizëa së shekuqe. Si thua arbër, në ma bëj pizën shpejt. Merë të bëj pizën. Këtë kafen, jo, leje kafen. Mëse s'kemi pizë ka qëtë erët. Apo jo, mos në nga trotë ashte. Unë do të bësh të bukur. Shiko këtu. Që si doli kjo? Që njërë është kjo? Kafe hapur. Kafe hapur, do me thënë. Me kafe në hapur qa kemi parë në që ka? Është pizza. Pizza, pizza. Papë ke pizza ti, ne? Po ato fijet e barë ose folje e zojve, si është me këtë ngjyrë? Po. Po. Që të bëjmë një folje e zojve, si e bëjmë ne? Bëjmë për shumë tre topa. Bëjmë tre topa, edhe i bëjmë këshu. Qiko, ma bëjmë një top mirë ti? Ma bëjmë topin aty? Jo, tërgëm gjithë njëve, i bashkojmë gjitha këto. Këtu, dhe i bashkojmë të këtu, edhe këtë këtu. Ke bërë gërshet në njërëti? Di që është gërsheti? Qiko si palosim. Mami du t'a di, bëjmë një këtu, një e fusim këtu. Një tjetër e kalojmë këtu. Qiko si e bëjmë. E kuptove?
Shiko si kaloj, si kërshet, të me thonë, i kaloj një këtu, e hapë të vëndi këtu, kaloj tjetërën këtu. Këtë tjetë gjështu Ana që e marrë dhe vendosë këtu. Me kujdes. Marrë tjetërën e kaloj këtu. Tjetërën e kaloj këtu. E të fundit këtu. E mbyllë të bashkë, i bashkojt gjitha bashkë. Sepse dua që të duket, po të bëjmë të gjatë në këtë, duket si kafazë. Në si folja e zogu, dhe po ta kemi këtu, është sigur folja e shqiponjës, po ta vendos të brënda unë shqiponjë për shumë, e do të ndroj këtu, tek folja e vetë. Si duket, abër, është si folja brënda? Po. Që katër me kash, me shkopa që e bënd mami vetë, edhe kjo zogu vogu, shqiponja vogu, po prejtë si ushim, dhe së qojmë pizë. Ja bëj pizën, ti qojmë pak pizë shqiponjës, që taj që shqiponja, jepi. Si e bëjmë pizën? Si e thamë pizën? Si e bëjmë? E bëjmë top për para? E bëjmë top? Po. U bë top. Nga top qa e bëjmë pastaj? Prit, mos ma lujtet, e du veqë, e du për salamin e pjekur. E bëjmë pite? Shtype? Jo shumë, me kujdes, shtype. Vetë dorën këshu. Shtu, që tjetë drejt, pizza e shu, se shu pizza, me kujdes. Prit, tjetë rëmbullakët pizza, e këthim nga karot tjetër. Se do nga trojnë kalamajt, kur nga shikojnë do të thënë si e bërë ashtu, pizën, nga trove do të thënë. Mirë? Pizën me qaj do? Ta vendosim këtu si për pizën. Qa të vendosim pizës si për? Salam. Salam. Ti bëjmë të bëjmë mëdhajt salamet? Në më thënë, si e bëjmë salamet? Mi bëtë sa topa ti mu këtu? Në më thënë, e bëjmë topin, shiko këtu, nga shumë dhe mi bëjmë topi për para, e shtypim. Edhe vendosim këtu. Duhet si top salami, jo? Uhum. Vendose ti? Bravo. Me tjetër, bëj tjetër. Me kujdes. E vendosim këtu. Edhe, opa, se m'hiku, si kërcekër kërës, si kërës salami streckër. Ikën. A, bravo. Që të vendosim tjetër? Me qaj për tjinti për salami, qa do? Hmm? Nuk të regon, yes. Atit? Do të djafë, djafë me ka e brënda. Ti vendosi pak nga kjo me ullinje po kërpudha. Hmm? Si ke dëshirën? Hmm? Ti vendosi ca ullin sipër. Shiko si e vendosim. Spec, ne përmë, vejë të sipër, ku dhe vesh specin? Shumë, vejë me spec tjetër e cop tjetër, e vetëm një të vesh. Na, mërë të, nëzora unë, një përmë. Jo, shumë është e madhe, ajo bërë sa pizën vetë. Një voglja, speca të vejgjë, le? Që po këtu? Abë? Ku për ikët? Aaa, po pëse së fejtë, taja po të ikët? Ta presh bukur, o? Një ka salam pikantë. Në shikon arpër, ne këtu i përfunduam gjitha i bëm. Bëm edhe shqiponje, bëm edhe pizën, kujtëm ose prish, pizën në gjeshe pak të që më stikin. Në gjeshe pak atë që më stikin. I të kesh bukër. Në marrë që vete, dhe apër shqiponjë së pizën. Shumë mirë, shikon arpër, për je pizë shqiponjë si të hajë. Po përse me, ha shqiponja pizën e? Në në e hanë? A po së pati gjithjet të daj pizën, apo jo? Po, apër këtë dëshit për shëndesët tani, ku të ja bësh me dorë? Mamit, babit, ku dhe e bësh? Jam thuaj, një shikoj atje për shumë, shikoj atje për balë, një shikoj atje, kjede shokët e shokët, mamit e babit, po të shikoj, bëja me dorë mamit. Një partizve si shikoj në jeli fund e emisionit, arbri për e bënd me dorë, po ka shumë tur për arbri, për plasinin punoj, pizën e bëri, i adhaj shqipojnës të haj, ndërsa unë duhet për shumës pakën e mamit e babit në arbri, edhe gjithë mijë që ndikin emision tonë, ardhë me kosë, kudo që ndodhe. Edhe ju themi të gjithë mijëve të mos harojnë të dërgojnë video në emisionin tonë. Në më thëmë, gjatë kohë si unë punoj, punon dhe ju në shtëpi, mamin dhe babi shumë i mund të bëjnë një video, ose një foto, edhe të dërgojnë një faqe në Facebook të kanë të shkuar të në ekran. Dhe të thojnë emër, mbi emër, moshën, qytetin nga janë, dhe kush ka dëshirë që të vijë si arbri që kështë dëshirë vijë në emision, ne i ftojmë e të vijë këtu edhe të punojmë së bashku. Atë e artizvegjil, si shikoni të përfunduam, e të ju themi mirupafshë emision e ardhshëm.
Miropafshim.